Esta aí, moda da beleza de Chinatiri, Chinatiroi, Chinatiroi, moda da beleza nga pranga e peligro, dhe na dha moda da beleza liri, lirine që ne t'i jetojmë të lirë, moda da beleza. Ne të mund të shohim, ne të mund të zgjedhim, edhe të ecim motra dhe vëllezër të lirë, ashtu siç Perëndia kishte në mendje edhe e krijoi njeriu që në fillim jetonte i lirë, por njeriu motra dhe vëllezër e keq përdori lirin. Dhe duhet edhe ne ta kemi kujdes në dhëmëlezër, të mos e keq përdorojmë lirin që na jep Perëndia, sepse ka rrezik që të hyjmë motra dhe vëllezër përsëri në sllavëri. Prandaj apostulli Paul thot, keni kujdes të qëndroni në lirinë me të cilën ju ka liruar Krishti. Po. Dhe mos hyni përsëri në zgjedhjen e sllavërisë. Sepse kjo mund të bëhet shumë thjesht, më thonë. Është shumë e thjeshtë që të bëhet. Dhe këtu duhet kujdesi motra dhe vëllezër. Dhe frika e Perëndisë që i krishterit duhet të ecë me frikën e Zotit. E falenderoj. Do desha për këtë gjë motra dhe vëllezër të flisnim. Do lexoj në Romakët kapitulli 6, pagina 180. Dhe vargu 15, faqa 180, letra drejtuar Romakëve, kapitulli 6, vargu 15. Atëherë çfarë? Të mëkatojmë sepse nuk jemi nën liq, por nën hir. Kështu mos qoftë. A nuk e dini ju se nëse tregoni veten shërbëtor të atij që i bindeni, jeni shërbëtor të ati që i bindeni, qoftë mëkatit për vdekje, qoftë dëgjesis për drejtësi. Por qoftë falenderuar Perëndia sepse ishi shërbëtor të mëkatit, por ju bindet me zemër ati mësimi që ju është transmetuar, dhe pasi u liruat nga mëkati, u vetë shërbëtor të drejtësis. Unë po flasë njerëzisht për shkak të dobësisë së mishit tuaj, sepse ashtu si një kohë i kishit përkushtuar gjymtyrët tuaja për të qenë shërbëtor të papastërtisë dhe të paudhësisë për të bërë paudhësinë, kështu tani përkushtojeni gjymtyrët tuaja për të qenë shërbëtor të drejtësisë për shenjë të ri. Sepse kur ishit shërbëtor të mëkatit, ishit të lirë në lidhje me drejtësinë. Dhe çfarë frytë kishit pra atëherë nga ato gjëra për të cilat tani keni turp, sepse fundi i tyre është vdekja. Por tani pasi u liruat nga mëkati dhe u gatë shërbëtor të Perëndisë, kini për frytin tuaj shenjtërimin dhe për fund jetën e përjetshme. Sepse paga e mëkatit është vdekja, por dhuntia, dhurata e Perëndisë tash jeta e përjetshme në Jezu Krishtin, Zotin tonë. Amin. Të bëjmë një lutje, motra dhe vëllezër. Po atë i shenjë të falenderojmë në emër të Jezu Krishtin, të falenderojmë o Zotë. Për fjallën të ende të falenderojmë o Zotë, që dhe sot jemi këtu o Zotë i shenjë të aleluja, kërkojmë pranin të ende, kërkojmë kirin të ende, të në mbuloj të gjithve, kërkojmë frymën të ende, të japë mendje tona, zemra tona o Zotë, që ta kuptojmë fjallën të ende o Zotë, edhe duam forës gjithashtu që ta vëmë në praktikë o Zotë, në jetën tonë o Zotë, në emër të Jezu Krishtin, të lutemi Perëndi. Ti të largosh do frymë të huaj, a Zotë. Ti të
na pastrosh o Zoti shenjtë, aleluja. I të na ndihmosh o Zoti shenjtë, se jemi të dobët o Zot. Ti di dobësi tona o Zoti shenjtë, aleluja. Ti di bashkëfuqia o Zoti shenjtë, për të të pëlqyer ty o Zot, në emër të Jezu Krishti. Të falenderoj për të gjitha. Amen. E falenderojmë Zotin, motra dhe vëllezër. Kisha përgatitur disa vargje, motra dhe vëllezër, që i thosha që janë të shkruara pak ndryshe në Biblën tonë dhe ka dhe disa që janë edhe gabim, motra dhe vëllezër, edhe desha që ti thosha sot, po e bashkë lutës që më mirë ta bëjmë këtë një ditë kur t'jemi bashkë të ulur. Në fakt ato mira që ti thosha, për arsye se nuk do t'i dëgjojmë vetëm ne, po do t'i dëgjojnë edhe të tjerë. Por, sot, motra dhe vëllezër, mu paj udës më shumë që të flisja për lirinë me të cilën Krishti na ka liruar. Aleluja. E falenderojmë Zotin. Dhe dua që ta shikojmë me vëmendje, motra dhe vëllezër, këtë gjë është shumë e rëndësishme për jetën tonë të krishterë. Shumë e rëndësishme. Liria që na ka liruar Zoti, motra dhe vëllezër, ka pasur një kostë shumë të madhë. I ka kushtuar shumë shtrejnë Zotit, më të vërëndesë. Njerëzit në botë jashtë thonë që liria fitohet me gjakë. Kushtohet, më të vërëndesë. Edhe Krishti i ka kushtuar gjakë në ti. Fjala e Perëndis thotë, Pali i drejtuar vlejgjve të kishës, e fesit, kur i mblodhi aty të gjithë, ju tha, kullot në kishën e Perëndisë, që aji e ka fituar me gjakun e ti. E ka fituar, motra dhe vëllezër. Do të isha ta lexojmë pak. E falenderojmë Zotin. Dua të shikoj në shqipë si e thotë. E ka fituar, thotë. E falenderojmë Zotin. Ka paguar çmimin, motra dhe vëllezër, do me thënë. Çmimin që na mban të pengë në mëkatet tona. Që ishim të lidhur, motra dhe vëllezër. Njeri u vetë nuk mund të qliroheshe. Nuk mund të bënte dot asgjë. Në qoftë se Perëndia nuk bënte hapin e parë, motra dhe vëllezër. Njeri u ishte sllav. Nuk mund t'i pëlqente Perëndisë. Nuk mundeshe, motra dhe vëllezër, vetë t'a gjente Perëndinë. Nuk mundeshe, të bënte dot ishte komplet i pamundur. Ishte e pamundur për njeri unë që ta gjente e Zotin, motra dhe vëllezër. Por Perëndia veri apin e parë. Dërgoj birin e ti të vetëm lindur, thot, motra dhe vëllezër. Të paguaj me gjakun e ti, çmimin tonë, që se na bëj të lirë. Kusht shlirohet, motra dhe vëllezër? Shlirohet aji që beson në gjakun e Krishtit. Jezu Krishti nuk erdhi të shliroj botën. Botën e deshi. Dhe më mirë të them, dëshiron të shliroj botën. Por aji që do besoj në gjakun e ti, më të dhe vëllezër. Aji të shliroj. E falenderoj Zotin. Nuk do shliroj në gjithë. Fetë ndryshme tonë që ka vlerë botën. Jo, nuk ka vlerë botën. Ka vlerë, ka fituar kishën e ti, më të vëllezër.
dhe në kishën e ti bajnë pjesë të shliruarit. Kishë motra dhe mesër do të thotë të thirurit nga jashtë. Eshtë në greqisht e shqipjallë e përbërë. Eshtë edhe në fund të libri tonë, po të do të të shqiponi, e kalo. Do me thënë që thres nga jashtë. Këthirurit nga bota, do me thënë, motra dhe blesën, që kam pranuar thirjen e Perëndisë, sepse të gjithë janë të thirur në botë, të vinë, por nuk e pranojnë thirjen e Perëndisë. Ata që janë të thirur pra, për të ardhur, ata që pranojnë thirjen e Perëndisë, motra dhe blesën, nuk e krisin ftesën, nuk e krisin ftesën, por shkojnë, binden motra dhe blesën. E falenderojmë Zotin. Kush ishin të ftuarit e parë? Izraelit. Shkon i tha ai, i tha shërbëtorit ai mbreti dhe thrisnë të gjithë të ftuarit, sepse darka është gati. Por të ftuarit nuk pranuan. Njëri tha leva 5-5 që do shkoj t'i provoj. Njëri tha vleva një arë, do veta shohë, njëri tha u martova, edhe e tim të gjithë motra dhe vlezër, se cili me radhë nuk pranua. E grisëm të esë, të më falësh, të më falësh, nuk litosh. Ftesa mbriti në radhë, motra dhe vlezër. Dhe shumë njërës Biblën e kanë në shpi, po e kanë në radhë, motra dhe vlezër. Aty është, dhe kur të vi gjyqi deri në fund fare, motra dhe vlezër, aty do të kemë. Në raft shumë, zemë klur e fshinë, kaqë. Nuk e ledzojnë, motra dhe vlezër, nuk e shikojnë, dhe aju që nuk e ledzojnë, dhe nuk e shikojnë. Motra dhe vlezër, nuk je përëndësi, do me thënë, ato që thotë Perëndia, nuk mund të shpëtojnë. Nuk mund të shpëtojnë. Kur shpëton Perëndia, motra dhe Perëndia shpëton kur njeriu i jep rëndësi. Kur njeriu i jep rëndësi, kur njeriu vere motra dhe vlezër. Do të çfarë po bën? Atëherë shpëton Perëndia. Dhe si e nisham? Mojsiu populloste kopen e të vjerit. Dhe aty ku po ikte me delet në malin e Perëndisë, pa një ferishte që po digje, po nuk po konsumoheshe. Dhe tha, tani tha, do shvendose, do me thënë tani do t'ja prëndësi kësa gjerë, qarë është kjo, dalë të shikoj, tha. Dhe kur Perëndia e pak t'i gjethot, motra dhe vlezër, i foli. Qfar pa Perëndia, qfar gjerë? Që ky tha, dalë të shikoj me vëmendje, qëfar po ndodhë këtu? Kur njeri u merë seriosisht, motra dhe vlezër, fjallën e Perëndisë, merë seriosisht gjerat e Perëndisë, atere vene lëvizje dorën e Zotë. Vene lëvizje, motra dhe vlezër, sepse fryma e Perëndisë kërkon një njeri, kërkon një njeri që e do Perëndinë, do të gjej Zotë. Dhe Zotë i thotë ata që më kërkojnë, e shepanudur që të mos më gjejnë, do të më gjejnë. E falit dhe rëmë Zotë. Do të më gjejnë, sepse unë do t'i letë më gjejnë. Do t'i letë më gjejnë. E falit dhe rëmë Perëndi. Ata që e kërkojnë me gjithë zemë, më të rëmë Zotë. I shikojmë pak të vargje, motra dhe vlezër, thotë, atërë qëpar, të më katojmë sepse nuk jemi në liqë, por në nënkirë, kështu mos qohë. Të gjithë e dimë, dhe shumë të krishterë të tjerë, e dimë, motra dhe vlezër, që jemi në periudën e hirit të Perëndisë. Sot është dera afër, motra dhe vlezër, ashtu si
pasi të ftuarit nuk pranuan, Zoti i tha shërbëtorit të tij, tani tha dil në për rrugë, në për garde, në për rrugica, dhe merë këtu dhe silë të qarë, të verëvër, të gjithë, të mbushë e shtëpia ime. Dera shafur, mund të vend të gjithë, më të rrave të besë. Të gjithë ata që e duan Zotin, sot është dera apu që të ynë në mbretërinë e Perëndisë. Pra jemi në periudhën e hirit të Perëndisë. Po unë jam i qarë, s'ka që unë të pranoj, thë Zotjarë. Po unë jam i verëvër tjetëri, ajde dhe ti të dua dhe ty. Po unë kam probleme, qërë të me thënë një qalë i verë për motërë dhe lejtë? Qërë janë ta njërës? Ne jemi. Ne jemi. Njeri ka probleme me ecën, nuk ecën do. Në frymë, në të shikojmë gjerat motërë dhe lejtë. Në frymë. Nuk ecën, i qalë du me thënë ecën shumë nga dalë, motërë dhe lejtë e pejdojnë nga, nuk ecën do të shpejtë. Ju tha Zoti nxënësve të ti, o të pa men, dhe zemër nga për të kuptuar të gjitha ato që kanë thënë shkrimi dhe profetët. Të nga të do me thënë nuk, e cim do të shpejt nuk, e dua në avash, edhe i taj do Zoti më të rrëmë. Amin. Një tjetër ka probleme me sytë, nuk shikon, po nuk janë këshu gjarat, janë ndryshe, shiko, këte shiko atë jakshu, nuk i shiko, nuk i shiko, dhe Zoti, të tërë këta që janë të smurë, më të rrë, nuk i le të smurë, po i shëronë, sepse këtu ku vimë, më të rrë, lezër, është ai spitali, që Samaritani mire, e qoi atë, atë njeriu që po zbriste nga Jeruzalemi për në Jeriko, dhe jam besoj, jam gjithu të. Këshu është këtu, motra dhe glejzër, kjo jam një, tërë të sëmurje, por duham të shërojemi. Halleluja! Duham të shërojemi, kisha motra dhe glejzër, nuk është e përsosur, nuk është me njerës të përsosur, jo, është me njerës që kanë kuptuar, që janë të smurë, më të rëmëtës. Dhe Zotë i tha, pikrishë, unë për këta erda, tha. Unë nuk erda për ata që janë të shëndosh, tha. Ata s'ka në vej për mua. Unë erda për të smurë. Që të farë t'i bëjt, t'i shëroj, më. T'ja o apsyrë të të shëroj. T'ja o shëroj, kam, dhe të ecin shpej. Të bëjt gulletin e përëmëtës. Kja u shëroj duart, më të rrë dhe glezë, që të punojnë për Zotin. Amen. Kja u shëroj kemë, që të vrapojnë, të flasin fjallën e Perëndisë. Një shenjë, halleluja. E falem e Perëndisë. Por, kur e kuptojnë, më të rrë dhe glezë, kush është së mundja jo? Nga se e buaj. Në qovë se njeri më nuk shikon nga se e buaj, nuk mund të shëroj. Nuk mund të shërojë, ti thot doktorit që diqohë bëm analizat, je i sëmurë me këtë sëmundje dhe duhet të marrësht këto i lache. Pa i këtë shlemu që jam i sëmurë nga këtë, jara e me regrisë. Nuk do shërojë të në jenë, do ri i sëmurë më nga regrisë. Dhe fjallën e Perëndisë është pasqyra jonë, më të regrisë, për të në i trekuar në pasqyrë të gjitha gjerë. Si jemi, cilët jemi, nga se e buajnë, më të rrëve mesë. Dhe gjithashtu, Krishti të na i shërojë së mundje tonë. O, Zotë, halleluja. Të na shërojë, më të rrëve mesë. Dhe të shëruar pastaj, më të rrëve mesë, të mund të dimojnë ata që janë të sëmurë. I shëruar, mund të dimojnë. Vlaj, duke njohur që dhe ti ke qenë i sëmur nga kjo gjenë, do përrugjesh që ta ndimosh. Sepse ndryshe nuk mund ta ndimosh.
Nuk mund do ta shikosh, nuk mund ta shikosh me dëmshuri. Nuk mund ta shikosh me tradhë vlezë. Nuk mund t'i japësh dot ndihmë. Do thua çfarë po bën? Pse sillet kështu? Po është kështu. Pse sillet kështu? Pse më bezdis me këto gjëra? Po është kështu. Kur është dikush i sëmur, motra dhe vlezë, nuk i themi pse të re, pse ankohesh, pse vërtet, nuk i themi. E justifikojsh, themi, është i sëmur. Pra këtu, motra dhe vlezë, në asien zotit, që të shërojnë. E rëfrenja një fajet, janë tjetë. Që të shërojnë. Të shërojnë. Do me thënë, të pastër, motra dhe vlezër, me këtë tjetë. Të pastër. Nuk ka nevojë pse të fshihemi. I krishteri, si shna tha dhe vla Dimitri, i krishteri është një letër e shkruar, motra dhe vlezër, që mund të lexojë e gjithë bota. Është kështu. Nuk ka tur. I thot motrës, lutu, kam këtë dobësi, lutu, kam këtë gjë, dua të më çliroj Zoti, dua. Amen. E falenderoj Perëndin. Edhe duke u lutur për njëri tjetrin, motra dhe vlezër, jo duke i gjykuar njëri tjetrin, por duke u lutur për njëri tjetrin, edhe duke e dashur njëri tjetrin, edhe duke e gjykuar njëri tjetrin. Kështu, motra dhe vlezër, do të mund t'ja dalë deri në fund kësaj rrugë që na ka falur. Ashtu si Zoti na ka falur ne, ashtu si Zoti na ka falur ne. Do me thënë matjen do t'a bëjmë motra dhe vlezër në ato që Zoti ka bërë të ne. Qfarë, sa të vogla janë ato që duhet të bëjmë ne për vlezër, janë shumë pak motra dhe vlezër. Në krahasim me ato që ka bërë Zoti. Si thot në ajo shëmbëtyra, thot, Zoti e fali, ati e 10.000 talenta, 10.000, por a ishë shëmbëtor, thot, sa po doli, takoj një bashkë shëmbëtorin e ti, dhe e zuri në fytë, thot, dhe nuk e lëshonte, sepse a i kishte borsh 100 dinar. 10.000 talentat, motra dhe vlezër, janë një shumë aq e madhe, sa që ai kur nuk mund të shlyhet të do. Kur, motra dhe vlezër? Kurse 100 dinarët, një dinar në Bibël është një ditë pune. Mendoni, sa le kishtë. Ky mund t'ja shlyhet të. Dhe me të drejti tha, bëjt urim tha se do t'i shlyhet. Por ajo, tha jo, dhe urdëroj që të puteshi në burë, dersa të shkryen detyrimin më të rëndit. Nuk duha të zjetër në të gjë, po them ato që ka për Zotin për ne. Ato që na ka falur Zotin e më të rëndit. Janë shumë të mëdhaja. Edhe ne më të rëndit tani, duke menduar ato, duhet të falim me gjithë zemër. Jo vetëm të falim, por të falim me gjithë zemër. E falim të rëndë të rëndë. Të mëkatojmë sepse nuk jemi në liqë, por në hirë, kështu mos qoftë. Thamë që jemi në periudën e hirit, motra dhe vlezër, dhe gjithashtu, shijojmë hirin e Perëndis në zemrat tona. Sepse mund t'jemi në periudhën e hirit, po hirin në zemrat tona mund të mos e shijojmë. Tani ne, që jemi dhe shijojmë hirin e Perëndis. Thotë, na ka falur Zoti, na ka falur, tani çdo me thënë, sepse Zoti më falë, unë të vazhdoj të më katoj. Tu e shilë si motra dhe vlezër për të kuptuar hirin e Perëndis.
Hiri Perëndisë në ne nuk vjen vetëm që të na falë, por vjen që të na çlirojë mëkatet. Të na falë dhe të na çlirojë. Vetëm falja nuk e shkirë më të rëndisë. Falja duhet tjetë bashkuar bashkë me çlirimi. Duhet të çlirojemi nga mëkati më të rëndisë. A i që nuk çlirojët nga mëkati, nuk e ka shiu arkirin e përëndisë. E falet në rëmëzot. Duhet të çlirojemi. Si do çlirojemi? Duke parë se sa shumë kirë ka vërë Perëndia në të adërblesë. Se sa e madhe ka qenë ajo që Perëndia ka vërë për ne. Kështu do çlirojemi? Duke parë sa shumë ka vuajtur për kryqës. Sa shtrejt pagojë për këtë liri në të adërblesë. Dhe ne tani si ta keq përdorojmë? Si ta keq përdorojmë në të adërblesë? Sepse ka derdur gjakun e ti dhe gjakun a pastron nga çdo mëkat. Ne duhet të mëkatojmë. Nuk mund e gjaku i Jezu Krishtit, motra dhe vlezër, nuk na pastron. Kur ne nuk i ecim në dritë, nuk mund të na pastron. Kur ne ecim në dritë, thot, dhe kemi bashkësi me njëri tjetrin, edhe me njëri tjetëri këtu në kishën, po dhe me njëri tjetëri me Perëndin. Kur kemi bashkësi me ta, atër gjaku Jezu Krishtit në pastroj në zonë. Nuk mund të në pastroj gjaku Jezu Krishtit, kur ne më të adevdezër, nuk kemi bashkësi me Krishtit. Kur ne nuk jetojmë me Krishtit, nuk mund të në pastroj. Unë do ikë nga kishën, do ikë nga Krishti, do jetoj vetën. E kam unë zotin, e kam këtu brenda, nuk e shikoni ju me, po e kam këtu brenda unë. Unë ati i lutem me ata e cim, i lutem me nga bime, a ju më falë. Nuk është që më të brendisë. Zotin, nuk është që më. Bashkësi me Perëndinë, që të na pastroj gjakë i Jezu Krishtit. E falen dhe vajmë zotin. Perëndia, nuk erdi në tokë vetëm që të na falë në kapë, por erdi dhe që të na çlirojë. E sotë në të kruat në katare, për para Krishtit, kjo ka shkelur kurorën, si pas ligjit duhet të vritet me kur. Ti që si tua? Kush nuk ka mëkatuar, ta Zoti ta goda si pare. Ike që të gjithë, nga më i madhi dhe në më i vogël. I drejtohet gruas dhe i thotë, grua, askush nuk të dënojë, ku janë nga që? Askush në zërë. Asun nuk të dënojë, ta zërë. Asun nuk të dënojë. Por, zërë, po të falë, edhe unë po të falë. Ata nuk të dënojën se e isha unë. Edhe unë që kam të drejtë, që jam pa më ka. Unë që kam çdo gjë në dorë që mund të gjykoj. Unë nuk erdha, tha Zoti, ta gjykoj botën. Nuk erdha ta gjykoj. Por erdha ta shpëtoj. Asë unë nuk të dënoj, tha Zoti. Do me them falja. Falja, kiri Perëndisë, motra dhe vlezë. Ani, shkollë, dhe mos mëkatoj me. Kije në mendje, shko dhe mos mëkatoj me. Ky është kije i vërtet, motra dhe vlezër. Do me thënë, si mund të mos mëkatoj të me ajo? Si të mëkatoj të motra dhe vlezër, prapë? Kur shpëtoj nga jo vdekja që madhe, ky është kije i Perëndisë, motra dhe vlezër. Që se nuk e kupton njeriu, nga qarë vdekje e madhe e ka shliruar Perëndia, nuk mund të shlirojt nga mëkat. Do vazhdoj të mëkatoj pa frikë. Sepse nuk i di pasoja, nuk i di motra dhe vlezër. A i që e kupton,
Cilat janë pasojat? Nga se e qliroi Krishti? Na ka qliruar të pali nga një vdekje, ka që e madhe. E falit e rëmë zonë. Kur e shion njeri u këtë gjenë në shpirtin e ti, atere e le më kapë. Atere e qliroi të më kapë. E falit e rëmë zonë. Sepse më kapë në duhet të alerë njeri u. Zoti gjithmonë do që ta çliroj njeriu, por duhet ta lëri njeriu. Dhe Zoti me ato që bën, na bën që ne ta lëri. Sepse e shpregoj fort, jo e dua unë këtë. Po lëre thon Zoti, nuk është e mirë. Po si t'ja bëj që unë e dua? Si të çliroj? Dhe atëre Zoti më tha dhe prezë, kur vjen hiri i Perëndisë, kush ki ky që po flasim deri tani, që njeriu kupton, kush e çfarë është kjo madhështi, çfarë është kjo gjë, kjo vepër e madhe që ka bërë Perëndia për mua, për të më çliruar, për të qenë unë i lirë, sa shtrenjtë i ka kushtuar kjo liri Zotit, atë motra dhe vlezër i lejmë kati, e praktisë më kati. E falim dhe. Atere kupton më të radhe vlesë. Hiri i Perëndisë, për. Ju shfaqë të gjithë njerëzve, dhe qëfar ben hiri i Perëndisë? Na mëson të mojë më pabesinë dhe lakmit e botës. Qëfar ben hiri i Perëndisë? Na mëson të mojë më pabesinë dhe lakmit e botës. Iri Perëndisë në mësën më të rëndisë. E falem dhe rëmësën. Dhe ta mi thot, a nuk e dini ju se nëse e tregoni vetën shërbëtorë të ati që i bindeni, jeni shërbëtorë të ati që i bindeni, qoftë më katit për vdekje, qoftë të gjesës për drejtësi, varet kujt i bindeni. Ligjit të më katit, apo ligjit, të frymës. Pse thot liqë, motra dhe vlezër? Sepse të dyja këto, ty të thonë, bej këte. Prandaj thot liqë, motra dhe vlezër. Mëkati thot, bej këte. Fryma thot, bej këte. Jo atër. Prandaj quhet liqë, motra dhe vlezër. Sepse të urdhëron, të bësh. E falet dhe vlezër. Shrejnë. Ati që i bindeni, e tregoni vetën shërbëtor të kujtë jeni, thot më të rëndin. Unë jam shërbëtori Perëndit, shërbëtori Perëndisë, dhe sklavim katë, nuk mundet nuk shkojnë këto të gjërë më të rëndisë. Hiri Perëndisë akoma nuk na i ka mësuar të gjërë. Duhet të kërkojnë hiri në Perëndisë. Akoma më shumë më të edhe vlesër, që të nashkiroj edhe nga jo, edhe nga kjo, edhe nga të gjitha. Pse si jemi shkiruar akoma nga gjera? Sepse të gjithë vuaj më të edhe vlesër. Të gjithë vuaj, sepse kemi pak hirë. Kemi pak hirë më të edhe vlesër. Duhet të vi akoma më shumë, që të nashkiroj më shumë. Se fa në një më shumë. Për këta kemi në vuaj. Duam të shijojmë Zotin, më të rëndë. Nuk kemi ardhur këtu të njohim kush janë rregullat e kësaj feje që ne ndjekim, jo. Ose si t'i mbështetim ne ato që ka vendosur kjo fe, jo. Jo, më të rëndë. Ne këtu kemi ardhur të shijojmë Zotin. Amin, Zotin. Të shijojmë, më të rëndë, dhe të njohim atë të vërtetën. Ate që nga shliroj, më të rëvesë. Ate që pagoj për ne ka shtrejnë. Ate që nga deshi i pari, më të rëvesë. Aleluja, Zotishe. Këta duham të njojnë. E falenderojmë, Zotishe. E falenderojmë, Perëndinë. Dhe pasi u liruat nga mëkati, thot. Jo, jemi 17, por që u falenderuar, Perëndia, sepse ishi shërbëtor të mëkatit. Ishi shërbëtor të mëkatit.
por iubindu-t me zemër ati mësimin që ju që transmituar. Ju iubindu-t me zemër ati mësimin që ju që transmituar. Ajo fjalë që erdi në veshët anë dhe në zemër atona, më tra dhe vlezër e pranua, edhe iubindu-t më tra dhe vlezër. Tham, po, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Perëndia thotë të dua, të dua, të dua, por në qovë se nuk thua ti, po edhe unë të dua, Perëndia nuk mund të shpëtoj. Nuk mundet, më thale vlezër. Ka gjëra që nuk mundet Perëndia t'i bëj, ka më drejtë dhe ka, të ndërryj në lirin e njeri, nuk mundet të bëj. Njeri u është i lirë, dhe për këta e krijoi Perëndia motra dhe vlezër. Ishte i lirë në parajsë. Dhe Perëndia deshte ti ishte i lirë. Por a e mashtroi i lirë motra dhe vlezër. I ashtrembroi Perëndin. I ashtrembroi fjallën në Perëndis. I paraqiti një zot që nuk ishte ashtu motra dhe vlezër. Dhe njeri u ra. Ra motra dhe vlezër. Dhe është shumë e rëndësishme që të njohim motra dhe vlezër Zotin e vërtetë, që të mos mundet motra dhe vlezër askush të na tregojë një Perëndi që nuk ka ashtu, sepse do jetë shumë e thjeshtë të na razori motra dhe vlezër i liku. Nuk vajtin Adamin, por vajtin Eva. Dhe Eva, motra dhe vlezër, nuk e kishte kuptuar mirën, urdhën e Perëndisë. Nuk e kishte kuptuar mirë qëllimin e urdhrit të Perëndisë. Nuk e kishte njohur Zotin, motra dhe vlezër. Por brenda saj, shikoni pak, brenda saj kishte një Zot të rendë. Një Zot të mirë, por të rendë. Një Zot të mirë e përsëris dy erë, por të rendë të motra dhe vlezër. Sepse, e dini si ta, me të vërtet, Perëndia ju ka thënë që të mosani nga të gjitha pemët e fare? Jo, tha, nga të gjitha. Nga të gjitha mund ta, po vetëm nga një. Nga ky, nga ka thënë, mosani, mos prekni, sepse do të ndisni. Mos prekni, nuk ju tha Zot. Por urdhërin e Perëndisë, ajo e kishte zmadhuar, e kishte fryrë më shumë se ç'dueshe. Dhe duhet kemi kujdes me vargjet e ditës. Nuk duhet t'i zmadhojmë më shumë se sa ç'duhet, dhe as t'i zvogëlojmë më shumë se sa ç'duhet. Sepse do kemi në mendi një Perëndi që nuk ekzisto. Nuk ishte kështu Zoti siç e kishte kuptuar ajo. Ishte ndryshe. Dhe i liku e rëzoi. E rëzoi motra dhe vlezër, i liku. Tha, Zoti na ka thënë, mosani, mos prekni. Nuk ishte kështu. Zoti urdhërimi, qëllimi i urdhërimit të Perëndisë ishte dashuria. Mosa, sepse, shikoni tani, dëgjohet ndryshe kështu. A, bile lirisht, nga të gjitha pemë të parës, por mosa nga kjo pemë, sepse dite që do ashtë do të përgjësësh. Dhe ndryshe dëgjohet, mosa një mos prekni se ndryshe do vdisi. Kështu dëgjohet ndryshe, apo jo? Ndryshe është shumë nga përëndisë. Nuk e kishte një orë përëndinë, përse e kishte ta? Sepse e veshte. Dhe i liku e goditi në pikën e saj të dobët. Shkoda, nuk është kështë si që më në të dojtë ta. A i është pak diktator me ty. Doj që juve t'i një poshtë dhe a i t'i jetë latë.
Dhe prandaj nuk lyjule tani, sepse po tani do bëndi si a i, dhe i nuk e do këti gjë. Do t'ju këtë gjithpon nga poshtë në nërdhërime, t'ju mbaj. Jo, më të rëndhërime, nuk e shqësë. Dhe erëzoni. Erëzoni më të rëndhërime. Zoti është ai që është më të rëndhërime. Ka karakteristika, ka mënyra si silet, nuk silet ndryshe. Jo. Dhe ne duam që ta njohim kush është. Aleluish. Në qo se dëshiron zemra jonë, motra dhe blezër, që ta njohë, do ta njohë. Në qo se kërkojmë për të vërtejtët, motra dhe blezër, sepse këtu, besoj të gjithë, kërkojmë për të vërtejtët. Kërkojmë kush është e vërtejta, motra dhe blezër, të mësojmë. Nuk duham të mësojmë një fe. Si është kjo fe që ne ta mështetim jo? Duham të vërtejtën, motra dhe blezër. Dhe një nga karakteristikat e njeriut, motra dhe blezër, që do shkoj të banoj bashkë me Zotin, dhe këto i thot Davidi, është, njëra nga këto është, a i që i thot të vërtejtën zemrës të ti. Kush do të banoj, o Zot, në qadrën të ndër kjo Davidi? Kush do të banoj? Ja të gjimë, më të në lezër. Kush do të banoj në qadrën të ndër, psalmi 15? Kush do të banoj në malin të më të shenjë? A i që ecën me ndershmëri dhe vënate që është e drejtër, dhe i thotë të vërtetën zemrës e ti, tu është pak ndryshe në Shqipë, që thotë të vërtetën që kam zemrë. Jo thotë të vërtetën që kam zemrë, jo nga brenda jashtë më të vërtetë blizën, por nga jashtë brenda. I thotë, i fletë zemrës e ti. Jo thotë, por i thotë zemrë, ka brenda në. Që fletë me zemrën e ti dhe i thotë të vërtetën. Do me thënë, nuk e putë kokën si struci, më të vërë dhe blezër. Edhe thotë, po tashi jam në regu. Edhe jashtë tashi zbuluar. Në greqi thotë, nuk shijet pas gishtit të ti. Thotë të vërtetën. I thotë të vërtetën, mari, kyje. Kyje pranoje. A i do verë luma të që janë të pasë të në zemër, sepse ata do të shojnë. Po, zëti shenjë të amin. Si pastrojemi? Jo duke mashtruar vetën, motra dhe blezër. As duke në mashtruar i limë. Por duke i thanë për vërtej të me të slonë. E falit të rëmë, për e minë. Dhe thotë, dhe pasi u liruat nga mëkati, u betë shërbëtor të drejtësisë. Shërbëtor të drejtësisë. Pasi u liruat nga mëkati, u betë. Do me thënë, ju liroj Zoti, sepse vetë nuk mund të qliroheshit, ju liroj Zoti, dhe ju tani, vetë, u betë shërbëtor. U betë vetën, nuk ju bërë i Zotit, u betë ju. Do them dhe një histori, pas e kemi dëgjuar motra dhe blezër, po nuk do të them vetëm për ne, do të them edhe për të tjerën që na dëgjojnë. Ishte një pastor që po udhëton të motra dhe blezër me vapor. Ishte periuda kur Amerikanët vinin edhe merrnin plebë të motra dhe blezër, zezak, në Afrikë, në vendet të ndryshme, dhe i qonin, i merrnin me vete motra dhe blezër, për t'ju punuar, t'i arat, t'ju shërbëtor. Tani, ky pastori po këthejshe nga një mision për në Amerikë, dhe po fliste për Zotin atje në vapor.
Dhe dikush nga ata, duke e dëgjuar, po lodon të motrat e vlezë, sepse e preku fjala e Perëndis. Dhe ky pastori tani, e pakte dhe i bëri pështypje, edhe shkoj atje në izoti atyre, njerëzve, dhe i tha, sa kushton ky, i tha, se do ta ble unë, tha. Sa kushton? Tani, ky që po lodon të kure pa që pastori do ta blinte, ju prishën të gjitha gjerat. Tha, pa mire dhe ky njeri i Zotit ta do më blerë mua. Njeri i Perëndisë. Si i mendon këto gjera për mua? Do të më bëj dhe ky sklavin e ti, tha të me. Mirë po a i, kur dole, jashtë më të rade plesë. A i po e ndishte, edhe ky u këthyre dhe i tha. Qarë dhe? Si, ti tha më blerë. Jo, tha, unë të bleva që të ikësht atë, ti e shilirë. Aleluja, fërtishtë. Unë nuk të bleva të të marrë me vete, unë të bleva të të shlirojë. Vazhdoj, je i lirë, të bësh atë të duash. Por kyta një motrat e blesër, me ndojë. Dhe ta, në mes të Amerikës, unë ku do vetese, sa? Mua do më marrin, do më gjejnë në rrugës, do më rëmbejnë. Do më vend në puna, ti s'ka fuqi të them jo. Sepse, nuk mundet. Më mirë tha, të bëjmë shërbëtori ti, se ku do gjeri unë njeri më të mirë se sa ti tha. Dhe, u bë shërbëtori ati, motra dhe vdesit, me dëshirën. Me dëshirën, motra dhe vdesit. Shërbëtori të Perëndisë, bëjmë me dëshirën tonë. Zoti, motra dhe vlezër, paguan çmimin për ne që të na lërë të lirë. Jo të na blerë si sklevrit e ti, motra dhe vlezër, ashtu si shtot në Kur'an, Allahu, ju jeni sklevrit e mi. Jo këshu, motra dhe vlezër, sepse sklavi nuk e do të Zoti. Asi Zoti sklavi. Nuk është kjo mardhënia që kërkon Zoti me ne. Zoti kërkon marrëdhënie lirie, motra dhe vlezër. Që ne t'i shërbejmë, motra dhe vlezër, të lirë, thot, në frymë. Dhe në të vërtetë, t'i shërbejmë të lirë, motra dhe vlezër. Si i thoshte farao, ai Zoti i thoshte Mojsiu, çka thoi faraonit, lere popullin tim të më shërbej lirë. Lere popullin tim, shlirohet. Jo të shaj kushjet i unë i ka këta. Njerë, dyerë, treerë, e tregoj pasaj Perëndia fuqinë e ti, motra dhe vlezër, dhe i qliroj. Përse i qliroj? Që të ishin të lirë, motra dhe vlezër. Të mos ishin sklevë, të asë kujtë. Por, në qoftë se do të andishtin Zotin, prap të lirë, të andishtin Zotin të lirë, motra dhe vlezër. Do t'i qonte në tokën e të zemë. Bekuar që është, aleluja. Tani shumë nuk besua. Nuk besua. Dhe me zemër u këthyën mbrapa, më të dojë petë. Dhe kockat e tyre ranë në shkretinë. Por ata që besua, kush besua dy veta, për të cilë të qëfar të Zotin? Këta të dy dojë të ta. Sepse më kam djekur me që zemër. Më kam djekur me që zemër. Ata të dy yunë, më të dhe. Jozeu dhe Kalebi. Pra Zoti, motra dhe vlezër, e theme dhe njerë, në ka qliruar, ka paguar çmimin e shpengimi tonë, ka paguar çmimin e shpengimi tonë për të qenë të lirë. Që ti shërbejmë ati me frymë. Sepse kur ishim sklevër, nuk mund të kishim të drejta, unë duhet të shërbej Perëndis, nuk mundesh. Duhet të shlirëm Zotin, që të zgjedhësh. Tani mund të zgjedhësh, sepse je i lirë. Dhe Zotin i thotë popullit të ti. Qikon njësi i thotë në të lezër, e fundit edhe dhe të mbyrë. Në ligjë për të rirë, në djatën e vjetë,
në kapitullin 30. Thotë, ky urdhërim që po t'i apsot, nuk e shumë i vështirë për ty. Asë shumë lartë teje. Nuk është në qëllë që ti të thua shkush do në gjithet në qëllë, që të najsjellë dhe ne ta të gjojmë, me qëllim që ta zbatojmë në praktikë. Nuk është mata ndetit, që ti të thua shkush do kaloj për ne mata ndetit që të najsjellë dhe ne ta të gjojmë, në mënyrë që ta zbatojmë në praktikë. Kjo që po të them të bashkë, thotë Zoti, nuk është shumë e vështirë. Nuk është shumë e vështirë përse? Sepse i kam beruar gjërat e lehta për ty. Edhe apostulli Pale interpreton këtë vakë motra dhe vleze, edhe thot që kjo është për Krishtin. Dhe thot, ku zonë gjitet në qelë që të nasë brez Krishtin, do me thëmë? Po Krishtin zbriti. Amen, o Zotë. Krishtin zbriti, e bëjnë të lejtë përëndia, do me thëmë. Dhe kush do shkoj për ne në umënerë, thot, në umënerë, do me thëmë, në detë motra dhe vleze, që të verë, që ta rinjallë nga të vdekurit, do me thëmë. A ju rinjallë nga të vdekurit. Kush e bërë përëndia, motra dhe vlesë? Eshtë i gjallë, eshtë pranë të e, eshtë në gojën të ndë. Vetëm ti pranua e thotë, kaqë, se i ka për Zotin të leta. Po, aleluja. Por fjalla eshtë shumë afër të e, eshtë në gojën të ndë, në zemrën të ndë, që ti ta zbatosh të praktikë. Shiko thotë, unë po vësot për para të e, të mirën, jetën dhe të mirën, vdekjen dhe të keqen. Pra ndaj, të urdhëroj të dua Zotin Perëndin tënë dhe të ecësh në rrugët e ti. Të respektosh urdhërimet, statutet, dekretet, përse ti zbatosh? Për një qëllim, që ti t'i jetosh dhe të shumëzohesh, dhe Zotin Perëndia ju do të bekoj në vendin që ti po shkon për t'a pushtuar. Por në qovë se zemra jo të shkon gjëtiu, dhe ti nuk bindesh, dhe e le vetën të lirë, motra dhe vlejse, të lirë e themu, por e le vetën, pa fre të birë për mësë, për para përëndive të tjera. Ka shumë përëndi në botë, motra dhe vlejse, që adhuron botë. Ne nuk duhet të birë për mësë për para tyre. Në qovë se e le vetën të birësh për mësë për para tyre, dhe nuk më adhuron, nuk më do vetë mua, por do dhe të tjera gjera, unë ju deklaroj sot që me siguri keni për të zhdukur, dhe nuk do t'i zgjatë një ditë të tuaj në vendi ku pogatit e në ty një për të pushtuar, duke kaluar Jordanin. Unë marë sot si dëshmitar kundër të e qilin dhe tokën, që unë t'kam vend për para jetës dhe vdekjes, bekimit dhe malkimit, zgjith pra, tani e lirë. Tani e njërë, të kam shliruar, zgjith pra, tani, mund të zgjithesh. Qfar të zgjith, o Zot? Zgjith pra jetën, që të mund të jetosh, ti dhe pasarën si të tu. Dhe të mund të adua Zotin Perëndin tënë, ti binde zërit të ti, dhe të qëndrosh i lidhur ngushtë me te. Sepse ku që gjitha, që unë duhet të zgjith? Sepse a i është jetëa jo. Zgjith pra jetën, thot, këtë zgjith, Zotin. Zgjith e Zotin, që të mund t'jetosh. Fati ju në varet edhe nga zgjithi e tonë në motra dhe mesër. Jo, vetëm nga jo që nga ka paracaktuar për mëja, por edhe nga zgjithi e tonë, dhe Zotit dhëtë, zgjith jetën, që të mund t'jetosh, zgjithet jetën, vendos pra, jo, unë do zgjith jetën, unë do zgjith Zotit, do t'i shërbej vetëm ati, ato i që të ndohës. Pra da e thotë, apostulli Pjetër, ka përforconi zgjithjen tuaj. Zdo me të ndapë, erë pas erë, më t'ha gjëndesër, kur përbatesh me gjera të ndryshme. Po bini një nuj dita e, merë një njërë veshta se nuk do t'ju jetë në zjarëta, vetëm sa të bini për mësë, për para meje, nuk do. Nuk kemi nevojta të merëm i veshtë, ne e dimë e ndimin që kemi marë. Ne do t'i shërbëjmë Zotin, nuk do t'i shërdovlemi për para përëndive të tua, në bukat dhe stashtë.
Edhe në qofë se Zotin vepron, edhe në qofë se nuk vepron, ne ato nuk i adhurojmë. Ky është vendimi tonë. E vi për të rinë në zgjedhjen. E forcuan zgjedhjen e tyre. Kjo është zgjedhja jonë. Dhe Zoti ishte me ta. E falenderojmë. Zoti ta bëj këtë fjalë, e ta bëj zemrën.